Dikush po I mungon Bledit në programin e dashurisë dhe nuk do ta besoni se cili është ky person që I mungon. Bledi padyshim që është një ndër djemt më të pëlqyer nga ky sezon I dytë televiziv I emisionit të dashurisë. Ai është larguar pak ditë më parë nga programi duke postuar në faqen e tij në Instagram një screenshot I cila ka thënë se për arsye familjare ka hequr dorë nga emisioni duke falendëruar kështu tafin, programin dhe të gjithë ata që e kanë mbështetur dhe I falenderon pa mas. Por gjithashtu, Bledi në këto momente duket se I mungon jo vetëm vajzave të cilët nuk arriti dot të bënte asnjërin për vete, por edhe miqt e tij, pasi duket se ka krijuar një shoqëri mjaft të mirë me Erionin. Pasi ai ka publikuar në Insta Story një foto të karikës bosh ku shkruan se çfarë ka që nuk shkon këtu duke etiketuar edhe Bledin në këto momente.